Selamu alaikum, rahmetullahi ve berekatuh. Një pyetje është rreth namazit, qysh bashkohet edhe shkurtohet namazit. Si bashkohet edhe shkurtohet namazit. Bashkimi i namazit është dy llojsh. Është dy llojsh. Bashkim i hershëm edhe bashkimi i vonshëm. Normal bashkimi bëhet kur shkurtohet namazi për ndonjë arsye, sikurse udhëtimi. Sikurse udhëtimi. Dhe shkurtimi i namazit në udhëtim është obligim. Shkurtimi i namazit në udhëtim është obligim. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë: "Sadaqatun tasaddaqallahu biha faqbalu sadaqatah." Është sadak që ja ka dhënë Allahu azhël juve, pranonë sadakën e tina. Pranonë sadakën e tina. Pejgamberi sa më thotë me në hadith tjetër, Allahu Azza wa Jall ka dëshirë nga ju që lehtësimet i qëni në vend ashtu që shiqoni jo lehtësimet, ato kur s'ka lehtësime, do të thonë në namazet e plota, jo të shkurtume. Për këtë shkak shkurtimi i namazit është obligim, ndërsa bashkimi i namazit është sunet. Mund është në thimë me shkurtu namazin, por mos me bashku, se kjo obligim. Kurse shkurtimin e kjo obligim. Në qovë se e namaz, e shkurton namazin dhe do më bëllë bashkimin, atër bashkimin është dy lojshëm, që është ashtë i hershëm edhe i vëndshëm. I hershëm që se falë për shambull i qindijen në kohën e drejkës. I qindijen në kohën e drejkës. I vëndshëm në qovë se e falë drejkën kohën e i qindijes. Drejkën kohën e falë, pse për shkak se e në otim e ki kleju më ki qashtje. Do të mas i ka hi kohë e qindijes e ki falë edhe drejkën edhe i qindijen. Po, kjo është bashkimi i cili bëhet. I hershëm, bashkimi i namazeve, çysh bëhet bashkimi i namazeve? Bashkimi i namazeve bëhet dreka me qindi, dreka bëhet me qindi, edhe akshami bëhet me jaci bashk. Kurse sabahi nuk bëhet bashkë namaz, mas me namaz tjetër. Në sabah është namaz i cili duhet më falë në kohën e vetë, po nuk bashkohet me namazet tjera, ndërsa dreka bashkohet me qindin, kurse akshami bashkohet me jacijen. الله عز وجل ديم سميري وصلى الله على نبينا محمد واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين